Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka shfrytëzuar ditëlindjen e gazetës Rilindja Demokratike për të akuzuar qeverinë Rama se ka shndërruar Shqipërinë në dele të zezë të Europës për lirinë e medias. Në një postim në rrjetet sociale, Basha ka theksuar se gjatë qeverisjes socialiste, mediat janë gjobitur dhe diskriminuar financiarisht, ndërsa gazetarët janë burgosur dhe dhunuar. Angazhimi im i parë në funksion të lirisë së fjalës së lirë, pas 25 prillit do të jetë anullimi i ligjit të censurës që qeveria në IKE ka përgatitur dhe do ta miratoj, ka premtuar Basha. Sipas tij, qeverisja e re dal nga zgjedhjet e 25 prillit do të punojë ngushtë me gazetarët dhe organizatat për lirinë e medias dhe për të miratuar statusin e gazetarit në bazë të të cilit funksionon sot profesioni i gazetarit në vendet e Bashkimit Evropian.